Meshën e Krishtlindjeve në kohë pandemie është më mirë ta ndjekësh në televizion ose online. Në një draft propozimi cili pritet të bëhet publik të mërkurën, Komisioni Europian rekomandon të shmangen ceremonitë fetare dhe grumbullime të mëdha, duke i zëvendësuar me iniciativa online në televizion ose radio. Në dokumentin që po qarkullon orët e fundit, por që mund të ndryshoj deri në aprovimin final, Brukseli këmbgul për të vijuar në rrugën e distancimit social dhe maskave mbrojtëse, duke e këshilluar lënje në fuqi të shtetërrëthimit edhe gjatë natës së ndërimit të viteve. Sugjerohen feste të kujdesshme dhe të qeta për të shmangur një val të re infektimesh dhe përmbysje në pak ditë të progresit të shënuar pas izolimit disa javor në shumë shtete. Ashtu siç ka thënë shpesh presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, duhen shmangur gabimet e sezonit të verës, pasi një lehtësim i shpejtë i masave mund të jap hof të ri virusit. Në këtë linjë është edhe rekomandimi për të shtyrë me një javë rikthimin në shkolla pas festave. Komisioni Europian sugjeron të mos mbyllen kufijtë, të mos vendosen periudha karantine ose të reduktohen në maksimalisht 7 ditë, megjithatë këshillon të fuqizohet fushata e testimit duke përdorur sa më shumë testet e shpejta.